Në kuadër të 7 marsit, ditës së mësuesit, Qendra Kulturore e Fëmijëve MAT në bashkëpunim me Zyren Vendore Arsimore MAT dhe Bashkinë MAT organizoi një aktivitet artistik. Fëmijët e Qendrës Kulturore të Fëmijëve MAT, të përgatitur nga instruktorët e qendrës, interpretuan në skenë numra të ndryshëm artistik me këngë kushtuar mësuesit, valle tradicionale, valle moderne të tjerë. Në këtë aktivitet festiv në emër të mësuesve pensionist përshëndeti Gjume Ceni. Kemi dalë nga puna, por jo në pension, sepse ndihemi shumë mirë. E mbushim ditën plot si që ishim më përpara në punë, si unë edhe shoqet tjera pensioniste. Profesioni mësuesit është një profesion që duhet ta kesh pasion në radhë parë. Pasioni nuk bëhet profesioni. Më pas u ndan edhe çmimet e garave sportive në lojën e shahut dhe kupën në mini futboll, mirënjohje mësuesit. Certifikatat vlerësuese ju dhan të gjithë fituesve individual në lojën e shahut nga klasa e dytë në të nëntën. Ndërkohë, në garën e kupës në mini futboll, mirënjohje mësuesit, vendin e parë e zuri shkolla Mustafa Gjestila, shkolla 31 Korriku Burrell në vendin e dytë, shkolla Ilia Qiqi zuri vendin e tretë, dhe shkolla nënveçara Ligjëzdani Zenisht u rendit në vendin e katërt. Aktivitetin e përshëndetën edhe zëvendës kryetari i bashkisë MAT Myslim Zeneli, si dhe drejtoresha e zyres vendore arsimore MAT, Shpresa Tusha. Duke i urur mësuesve të gëzuar 7 masin, më lejoni të certifikojmë me ekipin e shkollës Ligjëzdani Zenisht, fitues i vendit e katërt, në kupën mirënjohje mësuesit të mini futbollit. Qendra Kulturore e Fëmijëve dhe Zyra Arsimore MAT. Ekipi shkollës Ilia Qiqi Burrell, fitues i vendit tretë në kupën mirënjohja e mësuesit në mini futboll. Zyra Arsimore dhe Qendra Kulturore e Fëmijëve. Ekipi shkollës 31 Korriku, fitues i vendit dytë në kupën mirënjohje e mësuesit në mini futboll. Vendi i parë, ekipi shkollës Mustafa Gjestila Burrell. Faleminderit që angazhoheni të gjithë për djegu shokët dhe bashkëfushatarët tuaj. Mirë që keni këtë shpirt bukur, ju nxënësit, dhe të gjithë mësuesit që përgatisin fëmijët në këtë tilla aktivitete. Gëzuar 7 marsi për gjithë mësues tuaj dhe gëzuar 7 marsi për gjithë mësues dhe kolegët e mi, edhe 8 marsi për gjitha mësueset që janë nëna, motra, ta gëzojnë, dhe sa më shumë arritje në arsim, sa më shumë edukim për fëmijët dhe respekt për gjithë këta nxënës.
4 fituesve të garës në minifutbol u dhurua nga një libër artistik nga Fondacioni Mustafa Gjestila, një fondacion i ri ky, i sapo krijuar në prememorje të ish mësuesit dhe ish drejtuesit të arsimit në mat, dëshmori i Tadeut Mustafa Gjestila. Fondacioni Mustafa Gjestila ndesha të uroj 78 marsin gjithë mësuesve, nënave dhe motrave tonë. Urime dhe suksese gjithë.